duke filluar nga shpopulli imi, shkatrimi i artit, kulturës, shëndetësisë, bujqësisë, blegtorisë, ekonomisë, gjithçka. Pra ne jemi në sulmin më të egër të një armiku vërtet kombëtar. Përmendim ndihmës çdo sorrës dhe gjithë to politikat liberale. E them cop dhe e kam thënë gjithmonë. Nuk është ky problemi, përmendimin tim. Përmendimin tim është çfarë duhet bëjmë ne. Në qoftë se kemi një agent shkatruese, që këta partia serbe, alias socialistët, që në 45-ën kur pushtuan Shqipërinë e kanë. Në diskutime dhe debatet në takimin e kryesuar nga zoti Berisha, shkojmë tani në publicitet.